Po shtetë në mjësër së bashku, vim transmitimin e drejt për drejt në Report Televizion me apsirë në flesht informativ të orës 8, ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Spaka thirrur sot se Ali Berishën për ta marrë në pyetje mbi hetimet për korrupsion pasiv në aferën e privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani. Pas dy ditësh është thirrur paraqitje dhëndri i tij, Jamar Bermaltezi. Mes 273 personave të arrestuar në operacionin e koduar Tempulli 2, është edhe një këshilltar i bashkisë Elbasanit, Franco Hakilia, antari i Partisë së Lirisë, rezulton pjesë e grupeve të drogës edhe Altin Backa, nga fisi i njohur i të fortëve të fierit, kapet kokain, heroin, para kesh dhe armë. Gjyqtarja e Tiranës, Arnisa Kalliçi, do tjetë me mbrojtjet veçantë për 3 muajt në vim pas kërcënimeve me jetë që ju bën për mes një letre. Këshilli i lartë gjyqësor miratoi kërkesën e gjyqtares, e cila tha se veç letrës ka pasur edhe kërcënime të tjera. Samiti i Shkupit është mbyllur me një deklarat për bashkët ku theksohet se plani i rritjes ekonomike është shansi për të nxitur zhvillimin socioekonomik dhe integrimin në bashkimin Europian të Ballkanit Perëndimor. Përfaqësuesi i Washingtonit paralajmëroi se kush bllokon fqinjin do të ndryshkohet. Ndërsa kryeministri Edi Rama njoftoi se në Tiranë do të mbahet së shpejti një samit për Ukrainën. Rama tha gjithashtu se presidenti Volodymyr Zelensky duhet jeti pranishëm në takim ku do të diskutohen sfidat e sigurisë. Komiteti i Stabilizimit dhe Asociimit të Parlamentit Evropian ka miratuar në mbledhjen e 17 të tij një rezolutë me rekomandime për Shqipërinë. Në rezolutë theksohet nevoja për një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse. Mjafton një gol i Lautaro Martinez në shtesë, Interi mund 1-0 Napolin edhe fiton Superkupën e Italisë për vitin e 3 me radhë. Ndeshja është luajtur në Arabinë Saudite. Rekord trajneri Simone Inzaghi me 5 Superkupa bëhet tekniku më fitues i këtij trofeu. Mi fokusohemi edhe më gjerësisht SPAK, pra struktura e posaçme antikorrupsion, ka thirrur ditën e sot me Sali Berishën, ish kryeministrin, për ta marrë në pyetje në lidhje me hetimet dhe akuzën që ai ka për korrupsion pasiv sa i përket privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani. Ende nuk dihet nëse ish kryeministri do të paraqitet apo jo në SPAK, ndërsa dy ditë më pas duhet paraqitet për të pyetur dhëndri i tij Jamar Bermaltezi po për të njëjtën çështje. Mes këtyre dy datave pritet një zhvillim i rëndësishëm. Gjyqtarja e apelit posaçëm Ilirena Udashi do të shqyrtojë kërkesën e Berishës për heqjen e masës së sigurisë, arrest në shtëpi dhe përjashtimin e Irena Gjokës, gjyqtares që ka caktuar masën e sigurimit personal ndaj ish kryeministrit. Gjyqtarja Udashi është në konflikt interesi pasi në vitin 2015 ka bler apartament me një çmim preferencial 712 euro për metër katror në një nga 19 kullat e kompanisë në hetim Home Plan, ku aksioner është edhe Jamar Bermaltezi, të cilin më herët e liroi nga paraburgimi dhe çoi në mas sigurie arrest në shtëpi. Gjejmë këto momente tek 21 janari. Prokuroria e Tiranës thotë se në hetimin që po kryen për zbardhur vrasjen e Lex Nikës dhe Kurandetës, më 20 janar të vitit 2011 do të ketë parasysh edhe vendimin e gjykatës europiane të drejtave të njerëzit, pra vendimin e Strasburgut. Ndërkohë që vëmendja është e gjykatës lartë, e cila pritet që më datë 27 shkurt, pra afërsisht pas një muajit, vendos nëse dosja do të kalojë apo jo për hetim në SPAK. Gjykata e lartë do të vendos nëse do të pranojë apo jo kërkesën e familjarëve të njërit prej protestuesve të vrarë Alex Nikës për të kaluar hetimin e dosjes së 21 janarit në SPAK, duke i parë përgjegjësit tek kryeministri i asaj kohe Berisha e Lulzim Basha në atë periudhë ministri i Brendshëm. Gazetari Fatos Mahmuda i shtirur dje në SPAK në lidhje me aferën QSD që ka shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm
prej 414 milion euro dosje në të cilën janë të akuzuar kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta si edhe Salia Shkëlzen Berisha. Ai është marrë në pyetje në lidhje me një intervistë që ka bërë Vojsava Ismailajt, bashkëshortes së Kastriut Ismailajt, pronari i kompanisë Dia, i vetmi i ndëshkuar për këtë aferë, pra për aferën Qes Dia. Komisioni në Këshillin e Lartë Gjyqësor ka miratuar kërkesën për mbrojtje të posaçme për gjyqtaren e Tiranës Arnisa Kolliçi. Mbrojtja me vendim të Këshillit do të jetë për 3 muaj në dhim, me drejtë rishikimi nëse situata vjen mbetet e rrezikshme për gjyqtaren. Pak ditë më parë ajo mori një letër kërcënuese dhe ka kërkuar mbrojtje, por ka theksuar se përveç letrës e kanë kërcënuar edhe në mënyra të tjera. ...273 persona janë arrestuar në kuadër të operacionit koduar Tempulli 2 të shtrirë në gjithë vendin, 67 prej të cilve janë arrestuar vetëm këtu në kryeqytet. Nga hetimet disa mujore janë firmosur në total 295 urdhër areshte, ndërse janë sekuestruar 10 kg lëndë narkotike të llojeve të ndryshme, kokainë, kanabis sativa, pasi janë sekuestruar armë zjarri, apo edhe para kesh. Në mesin e të arrestuarve edhe Astrit Deliu, i cili dyshohet se prej 20 vitesh konsideroi i paprekur në zonën e tij të influencës në një nga zonat periferike të Tiranës. Në Elbasan, një nga 20 personat arrestuar si pjesë e mega operacionit koduar Tempulli 2, rezulton tjene dhe tjetë edhe një student edhe një antar i këshillit bashkiak, bëhet fjalë për këshilltarin bashkiak Franco Hakilja, pjesë e partijës e lirisë në koalicionin bashkëfitojmë. A i ka përfunduar në pranga, nërsa mbetet akoma e paqartë se çfar roli ka pasur, shpërndarës i thjesht droga, apo me veprimtari më të gjerë në hierarki në shpërndarje së lëndëve narkotike në këtë qytet. Po usohemi në këto momente tek takimi i vëndëve antare të bashkimit, i vëndëve antare të Balkanit Perëndimor me bashkimin Europian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dje në Shkup, pasi mesazhi aktorëve ndërkombëtar atyre Amerikan dhe atyre Europian në takimin e ditës djeshme në Maqedoninë e Veriut ishte i qartë. Mos blokoni shtetet fqinje, nëse kjo ndodh, atëherë do të ketë pasoja. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit James O'Brien tha se një vend nuk ka të drejtë që të blokojë një tjetër në avancimin për në bashkimin Europian, pasi nëse bën këtë do të përballet me pasoja. Njëtin mesazh dha edhe Gert Jan Koopman, drejtori Komisionit Europian për fqinjësinë dhe zgjerimin. Shumë pak edhe ato se çfarë ka deklaruar kryeministri Rama. Duhet të harrojmë ngjyrën e flamujve tan, historinë dhe grindjet që kemi pasur në të kaluarën. Kështu është shprehur kryeministri dje në Shkup në takimin mes përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, SHBA-ve dhe liderëve të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ai e ka vënë theksin tek tregu i përbashkët rajonal që nuk mund të realizohet me sukses pa lëmënjan politikat për çarse. Rama dha edhe lajmin se në Tiranë do të mbahet një samit për Ukrainën, ku i pranishëm pritet të jetë edhe presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky. Komiteti Stabilizim Asociimit Parlamentin Europian ka miratuar ditën e djeshme në mbledhjen e 17 të një rezolut me rekomandime për Shqipëri. Në mesin e rekomandimeve, Parlamenti Europian thekson nevojën për një reformë zgjedhore gjithë përfshirëse. Përfaqësuesi i Greqisë kërkoi shpjegime në fakt për çështjen Beleri, por ministri jashtëm Igli Hasani ju përgjigj duke deklaruar se ajo nuk është një çështje europiane, por çështja Beleri është një çështje e drejtësisë shqiptare.